kohën e mbledhjeve të Këshillit të Bashkisë Kuçov u zhvillua mbledhja e radhës së Këshillit Bashkiak për muajin gusht 2026. Mbledhja u thirr nga kryetari i Këshillit Bashkiak Aleksandër Ziu dhe nisi pas konstatimit të kuorumit dhe pranisë anëtarëve të Këshillit. Pjesë e këtij takimi ishte edhe kryetari i Bashkisë Kuçov Kreshnik Hajdari. Në nisje të mbledhjes, kryetari i Këshillit Bashkiak Aleksandër Ziu falenderoi këshilltarët për pjesëmarrjen dhe theksoi rëndësinë e bashkëpunimit për çështjet që lidhen drejt për drejt me komunitetin. Rendi i ditës për mbledhjen e sotme është: 1. Miratimi i procesit verbal të mbledhjes së kaluar të Këshillit Bashkiak. 2. Miratimi i rendit të ditës së mbledhjes. Dhe 3. Paraqitja nga këshilltarët të çështjeve dhe problematikave të komunitetit. Pas miratimit të proces verbalit të mbledhjes së kaluar të rendit të ditës, këshilltarët vijuan me paraqitjen e çështjeve dhe problematikave të komunitetit. Në rendin e ditës ishin 9 pika, mes tyre projekt vendime për dhënien e ndihmës financiare për fëmijët në arsimin bazë që vijnë nga familje në nevojë, mbështetjen financiare për qytetarët që trajtohen me dializë, çështje që lidhen me poseduesit jo pronar, si dhe programin buxhetor afatmesëm 2027-2029. Gjithashtu, Këshilli shqyrtoi ndryshime në planin e buxhetit për blerjen e pajisjeve dhe orendive për kopshte dhe qerdhe, si dhe financimin e projektit për rindërtimin e shkollës ekzistuese, ndërtimin e palestrës dhe ambienteve sportive në shkollën 9-vjeçare 28 nëntori. Pjesë e diskutimeve ishin dhe cilësia e ujit të pijshëm në Bashkinë Kuçov, me fokus të veçantë ujësjellsin e Devollit, si dhe informacionin mbi përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor 2026-2027. Gjatë shqyrtimit të projekt vendimeve, diskutimet u zhvilluan në një frymë të hapur dhe konstruktive. Këshilltarët, përfshirë dhe ata të opozitës, paraqitën pyetje, kërkesa dhe problematika që lidhen me zbatimin dhe vijimësinë e projekteve. Në diskutime mori pjesë dhe kryetari i Bashkisë Kreshnik Hajdari, i cili dha sqarime në lidhje me projekt vendimet e paraqitura për votim. Ndërkohë, drejtuesit e drejtorive përkatëse referuan mbi punën e institucioneve dhe ecurinë e projekteve të ndryshme, duke ju përgjigjur dhe kërkesave dhe shqetësimeve të ngritura nga këshilltarët. Një pjesë e diskutimeve ju kushtua punës së drejtorisë së shërbimeve komunale, për shkak të specifikës dhe ndikimit të drejt për drejt të kësaj drejtorie në jetën e përditshme të qytetarëve. Drejtori i shërbimeve komunale Skënder Meçaj prezantoi punën e kryer dhe projektet që janë në vijim. Nga ana e ndërmarrjes komunale janë marrë të gjitha masat, të gjitha objektet arsimore të jenë gati për fillimin e vitit të ri shkollor 2026-2027. Neve kemi mbitur një grup pune që ka bërë inspeksim përgjithshëm të gjitha institucionet arsimore që janë në administrimin të marrjes tonë. Puna vazhdon akoma. Për të përmendur nga ana ime që dhe si drejtues ndërmarrjes që ka vlerësuar për çfarë puna pasi vitet e fundit janë bërë shumë investime në këto institucione arsimore. Dhe për të përmendur shkolla e Perondis, shkolla e Sharakash, vitet me tetori, së fundi edhe ajo e Avalensit, Aleksandër Margaxhi, 28 nëntori. Nëse do keni në një gjë tjetër në shqetësim që juve keni evidentuar dhe të shjarë përmendjes tonë, na e thoni dhe ju japim një shqetësim. Mbledhja vijoi sipas pikave të rendit të ditës, kundër çështjet e shqyrtuara ishte edhe dhënia e një ndihme financiare për një person në nevojë. Kjo pikë mori mbështetjen e të gjithë anëtarëve të Këshillit, të cilët u shprehën në favor të ndihmës së ofruar nga Bashkia Kuçov për raste të tilla. Për këtë mbështetje u shpreh mirënjohës edhe antari i Këshillit Bashkiak Marianov Prifti, i cili falenderoi Bashkinë Kuçov, kryetarin Kreshnik Hajdari, komisionin dhe të gjithë anëtarët e Këshillit për mbështetjen e dhënë. Këshilli ishte një vakt nga Bashkisë Koreane nisë shqiptare, dhe pësojë me të vëshë kaqka që në nëzkia. Pasi jemi në rastin e zotisë, kam jo praca tinte nga vajzën e zotisë, i kam të kërruar që është të tjesë së të kënde në Shqipashkjaka. Dhe Bashkisë kam sugjeruar në apin e konfondin, ishë në mundësirë dhe të të Shqipashkjaka dhe të sociale në të Kisha një bidhe përse, rase në muaj të ashtë më shumë mundësia për përduar më shumë asistencë ekonomike, izolere, se familje, që i nga që shqiptarë që ta një atë vetë, ta një qezë.
Në përfundim, projekt vendimet e shqyrtuara u miratuan me votim dhe konsensus nga anëtarët e Këshillit Bashkiak. Mbledhja e muajit gusht u mbyll pas shqyrtimit të gjitha pikave të rendit të ditës, me angazhimin e këshilltarëve dhe administratës për vijimin e projekteve dhe nismave në funksion të komunitetit. Një tjetër mbledhje e Këshillit Bashkiak Kuçov u përmbyll kështu në një ditë të nxehtë gushti, por me theksin tek bashkëpunimi dhe puna për zhvillimin e mëtejshëm të qytetit dhe përmirësimin e shërbimeve të qytetarëve.